Minha Roma! Треки, треки! Qa pëndodhë kështu? Minë Roma, minë Roma, urime 7 morë si dita mësusës. Faleminderit. Që faleminderit, pa e nuk e mësusë, është artiste, këngëtarë është. Artiste? Po. Po më s'ti shkojnë që kjo mësusë, ja ti kështë e maru. A po thua? Kjo ka mësusë me të mësy, që ti me që pas posë mirinë. Ti kejtë posë ti kështë arë që u merim, e në me mu të blekere. Bjenjo. A, më ka ndihë, la. E, që ka është tje kështu mëre? Jo, të është kalzej, në fund kalzej. Të e kumë nu për autër të nonës. A. Në fund kalzej, që ka është, jasë tek është. Ja, a po, a? Jasë tek është, që kumë nu për autër të nonës, më së vitalizu me nonën. O, më frigove se... Jo, mëre! Ka fillu debati madhe dhe për këtë temë, fa që ka ndihë. Ja, dhe në e një, më ka ndihë për shtot marsa. Me po bre nonën që shpecjesin urime dita mësusit, pecet mësusin në fëtë aty. Pecet mësusin, mësusja i me doshër. A që kënë zonë si pra një mujtë dite e ka zborë flukë mësusit të i bëshurë. A i printi ko fojet, printi, definitivisht printi ko fojet. A kje po printi s'pet duke në fëmijen, a i pithot mësusit, e, o mësus, më s'ma ngus djollin se e këm ta stritit e këm për qef. Kush ka guzi umër e këtë njerë, kur ta ka rrasë mësus ishë blokë të t'ikau, 360 shkollë t'ka silë. Nuk po konë me to bashkë në regula jo. Kush? Edukimit vesë. Po një më konë të mësus i për gjallë temin. Fë? I thash mësus e zërgja shë blokë fërtë. Ta! Ja nisi mësus e aja se ministria aja kjo. Lje ministria në bob tuta o dole, bob tuta që jetë respekt. Kësa për mësusës në krypë. Edhe për 8 mars. Po? Ka, ka, mi po të premëtën. Jakëshin njësë mi qitë nonat në për Facebook. Urime 8 marsin në naime, kër e këm qelë Facebooki, tja u këm po shukë vetë me ketë nonën. Tja njësi tja u puthi nonat. Mëhe. E nonë, cila kuar nonë emë, cilën kamerë që të, a? Nonë, më falë e nonë që së pëta urej 8 marsin. 8 marsin për mu s'ka egzistu kërë. Si kur shën Valentini. A ke po që shok bëjnë grove, ja vlujnë buklen, ja vlujnë budollën. Ju blejnë lulla 14 euro grove. Grot me nëjë qyqe që pëm dënë shumë më të ranë u mas meje. Aja të qënë dorë për shën Valentin. E ja bënë rafsh asoj në fasad ftyrës. Aja të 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 ranë u mas meje. Ajnon, une nuk duvesh për 8 mars. Une duve dhe 364 dhe tjera. Unë duhet dhe qëtunën. Unë duhet dhe dilën e repriz në dënë. Ko me doshë dhe në drosën e fundin këtë maqesin të krytë. Ojnon, ty për ta bëj me dërë. Edhe me këto, pja bëj aty në vëshrëgve që e kanë qitë nënë në për Facebook. Ojnon, unë që t'ja stik që e kuvnu që të. E kuvnu më solidarizu me ty. Se për paramendoj nën mujtet në barkë në kemoj. Rënë dhe pas ke posa. Kur të këm livrit në barkë, ja bëjsh e bobës. Hajte se për livrit joli. Haj, bo, vikjev në ke dërët. Unë e livresha, tlak. Oj, nën të këm një të lutë për mu. Hëngëshe është qëmë, thëjshe, nashtë e shkët jolit vitaminat. O, zët, bëma ke jolit mire shnur si mula. Oj, nën falë që më dollë bëdollë. Përdoll për e vlatëm kjo, e nëmë s'ki këmë qënë. E nëmë për ta urej të të morsit, po hotri naimit edhe mirije, se nërmal të të morsit për mu se eksistani. Nëmë për e një.